Projekti për ndërtimin e një spitali rajonal për Tiranën nuk është harruar as nga Ministria e Shëndetësisë. I njohur ndryshe si sanatoriumi, Spitali Mushkërive Shefqet Ndroqi, dal nga dal do të shndrohet në spitalin që do të pres edhe urgjencat e ndryshme për të gjithë banorët e kryeqytetit. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj ka shpjeguar se puna për vënien në funksion të projektit prej 7 milion eurosh ka nisur tashmë dhe shumë shpejt do të vihet në funksion reanimacioni i kardiologjisë. Por sipas ministrit Beqaj, kthimi edhe në spital rajonal nuk do të jetë i lehtë. Në mes të vitit do të mund të hapim këtu dhe shërbimin e koronarografisë, por do duhet vëmë në punë në radhë të parë reanimacioni. Garantojmë furnizimin edhe këtij spitali me materialet mjekësore të nevojshme për këto ekzaminime. Sigurisht që është një pjesë e angazhimit për ta shndruar këtë spital në një spital rajonal, për të mund të marrë përsipër edhe një pjesë të urgjencës, po dhe kjo do të duhet jo vetëm përpjekja jona, por siç ju dhe besoj e vini re kur vini këtu, ardhja këtu për urgjencë nuk është aq e lehtë HPR sipas rrugës dhe trafikut që është. Deklarata është bërë gjatë një vizite që ministri Beqaj bëri në këtë spital, ku u dhuruan 8 spirometra, një aparaturë diagnostikuese e sëmundjeve të mushkërive. Sipas ekspertëve, palë kësaj aparature do të kapën në kohë dëmtimet patologjike që mund të kenë pasoja të rënda për shëndetin e të sëmurëve. Në Shqipëri, sëmundja pulmonare obstruktive ka një prevalencë shumë të lartë, rreth 12.4% e popullatës mbi 40 vjet vuan nga kjo sëmundje, e cila ka dëshmëri shumë të lartë dhe shkak i invaliditetit. Një kabinet e tillë që pat ju tashmë në spitalin tonë do jetë prezent në gjithë rrethet e Shqipërisë. Pra pneumologu do ketë një mjet i cili duket shumë i thjeshtë, por shumë i rëndësishëm për depistimin në kohë të këtyre sëmundjeve dhe për parandalimin e tyre. Ekspertët kanë shpjeguar më tej se tashmë fal kësaj aparature pacientët do të kenë mundësi që jo vetëm të mos udhtojnë më nga çdo cep i Shqipërisë, pasi në të gjithë vendin do të shpërndaren edhe 60 aparatura të tilla. Përmadje, ajo do të jetë e disponueshme edhe brenda në dhomat e shtrimit të sëmurëve, duke diagnostikuar në kohë sëmundjet e duhanit dhe të astmës bronkiale.